festa e Fitër Bajramit. Bismillahirrahmanirrahim. Sot është ditë e Bajramit. E tërë bota islame festojmë këtë fest madhështore gjithandej globit. Prandaj, i ri e fëmijë, pleq e burra, gra e meshkuj, e femra, e të gjithë, kanë mundësi dhe sot e kanë obligim të i gëzohen maksimalisht kësaj feste madhështore. Ç'është vërteta, Fitër Bajrami, sikur na obligon të kthehemi në natyrshmërinë tonë që kemi qenë para fillimit të muajit të Ramazanit. Kështu që, besimtari, për sa kohë gjatë tërë muajit të Ramazanit, ju ka përmbajtë rregullit të agjërimit të Ramazanit në të gjitha aspektet e tij, duke i përmbushur të gjitha konditat e tij, tani kur vjen festa e Bajramit, sikur dëshiron të kthehet në natyrshmërinë e tij të mëparshme. Prandaj, kjo fest edhe konsiderohet dhe quhet gjithandej kthim në jetën e natyrshme të besimtarit. Festa e Fitër Bajramit pason pasi që besimtarët islam kanë mbaruar një prej kushteve shumë të rëndësishme, kushte themelore të fesë islame, e që është agjërimi i muajit të Ramazanit. Dhe njëkohësisht, ata përkujtojnë se në këtë muaj ka filluar edhe zbritja e Kur'anit famlar. Ndërkaq festa Kurban Bajramit pason pasi që besimtarët e kryjnë gjithashtu një kusht shumë të rëndësishëm, e që është haxhi, si dhe e përkujtojnë përmbylljen e zbritjes qiellore, përfundimin e zbritjes e Kur'anit nga ana e të madhi Zot te pejgamberi alayhi salatu vesselam. Festa e Fitër Bajramit gjithmonë është me datën 1 Shevval. Do më thonë, përputhet me muajt hënor të vitit. Kësisojt, kjo fest bie edhe në verë, edhe në dimën, edhe në pranverë, edhe në vjeshtë. Kjo fest rastisht e bie edhe kur është dita e gjatë, po edhe kur është dita më e shkurtë. Kështu që tër viti ka mundësi të zbukurohet me këtë fest madhështore. Kjo fest daton që nga viti i parë i hijretit të pejgamberit alayhi salatu ve selam në Medine. Kur shkoi pejgamberi alayhi salam gjatë vitit të parë të hijretit, është ligjësuar festa e Fitër Bajramit. Mirë po, për shkaqe objektive, pejgamberi alayhi salam atë vit nuk ka mund me organizue festimin e kësaj feste. Këtë do ta bëjë Resulullahi në vitin e dytë të hijretit. Kështu që kronikët e sirrës këtë e kanë përshkruar jashtëzakonisht bukur se si pejgamberi alayhi salam në vitin e dytë të hijretit organizoi festimin e Fitër Bajramit me bashkëvendasit e tij, me qytetarët e Medinë Munevverës. Gjithashtu, me këtë rast do të thoja se karakteristikë kryesore e kësaj feste të Fitër Bajramit është falja e namazit të Bajramit, e cila është vajib, sipas jurisprudencës islame, përbat prej dy rekate dhe disa tekbireve. Gjithashtu, këtë fest e karakterizon edhe solidariteti, sepse besimtarët islam gjatë kësaj feste janë jashtëzakonisht solidar edhe me ata të cilët ndoshta nuk e kanë kushtet ekonomike aq të mira sa që do të dëshironim të gjithë që edhe ata sofrën e Bajramit ta kenë më të gëzuar se sa të tjerët. Pejgamberi alayhi salatu vesselam kur emigroi në Medinë, në ndërkohë sa ishte në Medinë e vërejti se populli i Medinas, jo muslimanët, ata e festojshin disa festa në Medinë. Ndërkohë pejgamberi alayhi salam pyeti se ç'janë këto festa që po i festojnë. Ata i përgjigjën pejgamberi thanë, edhe në kohën para islame ne i kemi festuar këto festa, kështu që vazhdojmë të festojmë këto. Pejgamberi alayhi salatu vesselam tha: "Lëkat beddel Allahu ajadëkum
بعيد الفطر وعيد الأضحى. فزوت جلد شان هو يكون رشوار كتو دو فيسا من دو فيسا تتيرا شيان فيسا فطر بيراميت dhe festa e Kurban Bajramit. Prandaj, këtë e transmetoi Enes bin Maliku dhe pejgamberi alayhisalatu vesselam vazhdoi dhe tha: "Zejinu ayadekum, zbukuroni festat e juaja bit tekbir, bit tehlil, bit taqdis, bit tahmid. Zbukuroni festat tuaja me falënderim Zotit, duke i përkushtuar Zotit, duke i madhruar Zotin, duke e shëtruar Allahun xhelleshanhu." Gëzohuni në këto festa, plotësoni këto festa me bukuritë që ngërthejnë këto festa në veten e tyre. Gjithashtu, lejoni që me këtë rast, shkurtimisht, në telegrafike ta përshkruaj se që duhet bërë besimtari me rastin e Fitr Bajramit. Fillimisht, qohet herët në mëngjes, para se ta hyjë koha e namazit të sabahut të ditës e Bajramit. Është mirë me u pastrue, ma dje do thoja synet është me u pastrue, se ka disa thënë edhe me ndup, po synet është më u pastrue, me i vesh teshat më të bukura që i ke, pejgamberi alayhisalatu vesselam e ka pas tradit, një gjybe e ka pas të kuqe, e për Bajram e vesh të gjybe në kushte dhe shkojke në vendi ku do të falin Bajramin. Prandaj, është tradit e jona që për Bajram me i vesh teshat më të mira, me u parfumos, me shku rrugës për gjami, gjithni duke marrë tekbire. Edhe ata me vete, jo me bërtit, po me vete me marrë të këbirë. Mirë është ata të cilët thejrin kurban, ku është kohë e kurbanit, që për Fitr Bajram me i hangër disa kokra hurme, mundësisht tek, do me thonë 1, 3, 5, 7, e kështu me radhë. Në pa mundësi që s'ka hurme, bërë në dhe diçka tjetër të ambël, sa mu ambëlsua pak, dhe me e quen hatër praktike në pejgamberit, alehi salatu ve selam. Pastaj, shkojmë në xhami, falim namazin, falim sabahun, falim bajramin dhe gjatë kohës e faljes, gjithmonë marim tekbire, gjithmonë madhrojmë Allahun. Pasi ta kryjmë ibadetin në xhami, i kthehemi familjeve tona, bëjmë bajram me familjet tona, urojmë njëri tjetrin familje, urojmë në akraba, urojmë fëmijët, urojmë të rriturit. Në ndërkohë, në qoftë se kemi mundësi, mirë është me i vizitua dhe varrezat, sepse vizita e varrezave na përkujton edhe neve, momentin e fundit kësa jete, na përkujton se edhe ne do të përfundojmë në varreza. Pra ndekë se gjithmonë duhet me pas në hatër dhe gjithmonë duhet me përkujtue. Në qovë si u këndojmë të vdekurve tanë një fatiha, do të ishte shumë më mirë. Qovë si u këndojmë një sure Jasin, do të ishte shumë më shumë ma mirë. Në qovë si u këndojmë të vdekurve tanë, kul huvallahi 19 herë, pejgamberi alayhiselam garanton se do të ketë sevape sa numri i gjithë të vdekurve të varrosur në ato varreza. Prandaj, po them se është shumë sevap. Prandaj, këto raste besimtari duhet me i shfrytëzue e nuk duhet me i lënë anash. Pastaj, kthehemi në familjet tona, bëjmë bajram me familjet tona, bëjmë hamsillën e bajramit, mundohi me pas sofrë ma të begatë se rëndom që e ke i pas, vetëm e vetëm duke i ugëzuar kësa e feste. Pejgamberi alayhisalatu vesselam, këte e ka pas tradit, kur kthehej në familje, bënë të bajram në antarët e familjes, dhe edhe të afërmi që i ka pas në këshillëk, në fshinësi, edhe me ta bënë të bajram, uroni njëni tjetëri bajramin, manifestonin, madje i kanë pas edhe disa lojna, si kur që është gjujtja gurit, ose kësimin në hapa, e kështu të tjerë, në të cilat njerëzit kanë bërë bajram edhe në këtë mënyrë. Pejgamberi alayhisalatu vesselam, vetëm dhe këtë hadith më falin të citoj, sepse është më rëndësi për këtë moment, thotë Zoti xhelleshanuhu me një hadith i kutsi, për mua agjëruat, për mua e bëhet edhe faljen e namazit të bajramit, prandaj, kthehu një tash në shtëpi tuaja të pastër e të falur nga gjunahat. Sepse, kjo është dhuratet madhi Zot, xhelleshanuhu për besimtarët e tij. Këtë
këte fest të Bajramit, ose ma shkurt me thonë, këte përshkrim të disa momenteve të cilat, me të cilat balafaqohemi gjatë Bajramit, do të përmbylli me një çështje tjetër shumë të rëndësishme, me të cilën i madhi Zot Gjeleshon hu ka dashur neve me na mëshirue. E ajo është se, duaja, ditë të Bajramit, ajo e cila i lutet me shumë sinqeritet të madhi Zot Gjeleshon hu, ajo është e pranuar, a priori është e pranuar, ajo nuk mund të refuzohet, atë nuk e refuzon Zoti Gjeleshon hu. Prandaj, është mirë që vëllezër tonë, motra e vëllezër, ta shfrytëzojnë këtë moment të fitër Bajramit dhe t'i lutën të madhi Zot sa ma shumë me dua, se duaja e tyre është e pranuar. Me çka do që t'i lutëm i Zotit, Zoti Gjeleshon hu duan tonë e pranon, edhe inshallah Zoti Gjeleshon hu na e bën kabul i badetin që e kemi bën gjatë Ramazanit dhe gjatë festës e Bajramit dhe nesër ditë të ahiretit nuk në ndanë nga bajraki i Muhammed Mustafa alaihi salatu vesselam. Urime dhe me fat që qoftë fitër Bajramit.